Ndërtimi një palati një mbëdhjet katësh në zonën e ishë fushës aviacionit në Tiran, për rizikon shëmbjen e disa banesave private që ndodhen aty pranë. Pronarët e banesave akuzojnë firmë ndërtuese se nuk ka respektuar distancën për hapjen e themeleve, e cila si fastyre ka shkaktuar është kitje dhe u, si dhe plasaritje në muret e shtupive. Banorët, duke akuzuar bashkin që mbyllë sytë për para këti fenomeni, kërkojnë nga firma vënjen e pilotave. Dhe na parandalojët shembja e shpive duke ndërtuar pilotet, se ajo a i palat e shimë dhe kate dhe ka katë të kate parkim në tokë. Gjash familje e mi të rezikuar që po në shemë e të dheuat, po ne gjenë me më, më imediate, më të ngushme kemi që të ngullen pilotat të pilot orgjensi se ajo nuk ka si mënyrë tjetër me uriparu me betone me kuta di unë budali gjera. Ata janë kotë qëtë gjithë, që nga policia, që nga bashkia, që nga i nukuj, që nga që nga i dirama. Kjo është qeverie korruptuar, këta janë qëtë gjithë hajdut. Dhe nga hajduti nuk petë asgje, po të pak në pak zemër. Njerës më të korruptuar se këta nuk në planet nuk do ketë. Ka i ku ka shkar dhe u. Dhe unë kërkoj nga i zotëria që marri parojt më kërkoj. Këtë kërkoj, kërkoj gjithë tjetër. Dhe të shesht edhe të pëndë, ka më urim që është gërmuar, që ka rënë dhe u nga shirat. Para, para shirat, pra pa shemët. Banorët e rezikuar nga shembja e shtëpive të tyre, bëjnë me dje se kanë biseduar me pronarin e firmës për problemin e shkaktuar nga ndërtimi palatit, duke u premtuar zgjidhjen e problemit, por deri më tani nuk është ndërmar as një mas.